me shpresën e sotme, synoj arritjet e së nesërmes. Në kohën me plot re të zymta, ngre syt, kaqqielli e kërkoj rrezet e diellit. Nuk dua të mendoj se dikush urren gjithë çfarë unë bëj. Por unë jam këmbgulës që ëndrrën time ta jetësoj. Me devotshmëri e energji të shpenzuar, ëndrrat e gjithë kombit tim po i bëj të realizuara. Për vitet të tëra në çdo kombëtare të botës kontribuam. Andaj sot, historia për kombëtaren e Kosovës, në faqet e saj me shkronja të arta, ka filluar të shkruaj. Në natën e zjarreve, më 5 mars, stadiumi Nadem Jashari në Mitrovicë, le të ndezim flak. Historia shkruhet vetëm një herë.